Rrëfimi një viti në zërin e gazetarëve tanë. Çdo lajm mbart pas vetes jo vetëm informacione, por dhe emocione, ballafaqime dhe përjetime personale të atyre që e sjellin në ekran. Përmes kësaj kronike speciale, Blu Televizion ndan me ju disa prej historive më domethënëse të vitit 2025, secila nga këto e sjell në dritë nga një gazetar i redakcisë tonë. Këto nuk janë thjesht kronika, janë zëra të së vërtetës, të ndjeshmërisë dhe të angazhimit qytetar. Mes pallateve të reja, shihet një streh e rënuar që mbart një histori dhimbje dhe harrese. Zian Bolaj, një jetë në harres. Një histori që tronditi ndërgjegjen publike. Dea Hasanaj sulli në vëmendje jetën e mjerueshme të Zian Bolaj, një i moshuar i vetmuar në zemër të Vlorës, që jeton në kushtet njerëzore. Kronika ishte një thirrje për ndërgjegjësim dhe ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet. Sa vite ke qenë? Tu kam lerë. Te kjo shtëpi? Po, i kam shpite e mamash, i kam tërë, prindve. To i kam në Ndërmarja. Pse jeton vetëm? Verë, shalom, ku do vetë? Ku i ke familjar? Ku kam familjar? Qarë familjar? Një të kish fabrike Çimentos pikërisht ku është defekti i cili ka lënë të gjithë qytetin e Vlorës pa ujë. Vlora pa ujë, një qytet në krizë. 3 ditë pa ujë në Vlorë, një situatë alarmante që solli tension, pa kënaqësi dhe reagim politik. Adriatik Golemi raportoi nga tereni mbi dëmtimin e tubacionit kryesor, duke përfshirë deklaratat institucionale, reagimet qytetare dhe sfidat teknike të menaxhimit të krizës. Koincidenca është janë 2 tubo njëkohësisht, 2 tubo të ujësjellësit, të cilat janë. Testamenti, komedia e zeze e autorit dhe regjisorit Leka Bungo shfaqet Viktor Zhysi, një skenë, një jetë. Në një intervistë të veçantë nga skena e teatrit Petromarko në Vlorë, Efrosina Papa solli reflektime të thella nga aktori i njohur Viktor Zhysi, një bisedë për artin, kujtimet dhe identitetin, që shërben si homazh për vlerat kulturore të qytetit. Në karrierën artistike shumë vjeçare. Ora shtyja mëngjesit dhe betejë ashtu. Beteja me flakët në Delvin, ora 2. Në orët e para të mëngjesit, kur zjarri përpiu kodrat e Delvinës, Armand Xhelili raportoi nga vendngjarja me guxim dhe profesionalizëm. Një kronik që tregoi intensitetin e emergjencës dhe përkushtimin e strukturave zjarfikse. Në finish të Ligës Unike në basketbol për femra finale. Flamurtari kampion në finalen 4, Liga Unike Femrat. Emocion, sport dhe krenari vlonjate. Eliverta Bujari ka startuar. Eltoni ka ndoqi hap pas hapi triumfin e flamurtarit kundër Pejës, duke sjell atmosferën, komentet e lojtarëve dhe entuziazmin që pushtoi sallën e mbushur plot. Xhelal momenti kryesor, më pas Kur vjen uji? Në orën 6 deri në 6:30, 7 pa 1. Narta në protest për ujin e jetës. Një protest që ngriti zërin e fshatit ndaj mungesës kronike të ujit të pishëm. Ariola Hasanaj solli rrëfimet e banorëve të Nartës dhe sfidat e përditshme të tyre për të siguruar një nevojë bazike jetese, duke ekspozuar mungesën e përgjegjësisë institucionale. Janë aty në qendër të fshatit disa raqineska që kanë qenë që në kohën. Kam një falënderim shumë të madh për gjithë juve që Regina Group dhe vlera e partneritetit. Nga bashkëpunimi ekonomik tek turizmi gjithvjetor në Vlorë, Viola Murati pasqyroi aktivitetin festiv të Regina Group, duke reflektuar marrëdhëniet afatgjata të besimit dhe suksesit me partnerët ndër vite. Një mesazh për bashkëpunim dhe vizion. Partnerët pjesëmarrës në event Art Tour. 15 qershor, Eraldo Muça nga fshati Bylysh. Zhdukja misterioze e Eraldo Muçit, dëshpërimi një familjeje, një nga rrëfimet më tronditëse të vitit. Entjola Budo solli ekskluzivisht për Blu Televizion dëshmin e prindërve të Eraldo Muçit, një 30 vjeçar nga Tepelena, i zhdukur pa gjurmë. Në një fshat të thellë malor, kamera zbuloi një realitet të rëndë. Dhimbja e heshtur e një çifti prindrish që kërkojnë dëshpërimisht vetëm të vërtetën. Ata nuk kërkojnë më shumë, veç se të zbulojnë të vërtetën për fatin e të birit. Aftësirat e zgjatur veçanërisht në 2 vitet e fundit ka shtruar një qindra puse në 3 fshatra të njësisë administrative Frataj.
Në Gjerbës, Selitë dhe Kapaj, koha duket sikur ka ndalur. Banorët jetojnë në kushte që ngjajnë me mesjetën, pa rjetë ujësjellsi, me puse të tharë, edhe me rrugë të shkatruara që vështirësojnë edhe transportin e ujit. Kronika e Marcela Topit sjell zërat e atyre që kanë mbetur, kryesisht të moshuar, të cilët presin rreshjet, ndihmë dhe mbi të gjitha vëmendje. Në një nga kronikat më tronditse, këto fshatra ndodhen pranë dy liçeneve të mëdha, por jetojnë në etje të përhershme, duke u ndier të braktisur nga të gjitha institucionet. Ujë në robinetat e çezmave. Fshatrat Krerës dhe Koriz në njësinë administrative. Kërkezi dhe Koriz, fshatrat që po zhduken. Fshatrat Kërkez dhe Koriz në njësinë administrative Lumas të Bashkisë së Kuçovës po përballen me një shpopullim masiv. Dikur të gjallë e me qindra banor, sot rrugët janë të zbrasta e banesat të mbyllura. Rinia është larguar, bujësia ka rënë dhe mbi të gjitha. Banorët e mbetur nuk kanë parë një dasëm prej më shumë se një dekade. Një kronik që flet për zhdukjen e heshtur të jetës dhe thirrjen për ndihmë. Jetën këtyre fshatrave tashmë të shkretuar. Një falenderim i veçantë për ata që qëndruan pas kuintave dhe bën të mundur çdo pamje, çdo montazh dhe çdo transmetim. Irena Cabello, drejtuese teknike dhe montazhiere, për kujdesin dhe perfeksionin në çdo detaj. Besmir Koçiraj, operator, për syrin e mprehtë, durimin dhe profesionalizmin në çdo xhirim. Alfred Bregasi, montazhier, për ritmin, emocionin dhe cilësinë që i jep çdo kronike. Vasiliana Sali, montazhiere, për kontributin teknik dhe për kushtimin në përpunimin e pamjeve. Oriat Dafa, teknik pulti, për drejtimin krijues dhe koordinimin në realizimin e çdo materiali. Në një kohë ku gjithçka ndryshon me shpejtësi, e vetmja gjë që mbetet është kujtimi i asaj që kemi parë, ndjerë dhe ndarë së bashku. Rrëfimi i një viti nuk është vetëm një përmbledhje. Është dëshmia jonë se gazetaria mbetet një urë mes njerëzve, e ndërtuar me sinqeritet, përkushtim dhe besim. Faleminderit që ishit me ne. Ky ishte 2025 në zërin e gazetarëve tanë. Na prifte mbara në 2026.